Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Vuani nga mëlqia e dhja monsur, ja uqimet më të mira dhe kurative të cilat duhet i konsumoni. Mëlqia e dhja monsur e një urë ndryshësi. Hapa, tostezë është një gjëndje shkaktuar nga akumulimi i ndyrës në qelizat e mëlqisë. Kjo situatë ndodhë kërsa si e jo ndyre së grumbulluar të i kalon peshen e mëlqis me 5%. Shka që të mund të jenë ndryshme, duke filluar nga sëmundjet deri dhe i të mënyre e gabuar e jetesës. Mëlqia e jo ndyrosur në përgjithi nuk shkakton simptomat as një doj, por në disa individ mund të zhvilloj në inflamacion të cirozës. Shka që të mund janë të ndryshme. Shka që të mund të, jenë të ndryshme duke filluar nga patologi deri i të mënyre e gabuar e jetesës. Në shkacet më të zakonçme janë diabeti tipi 2, anemia, që hormonal, mungesa vitaminës B12, nivellet të lartat të trigliceriteve dhe kolesterolin në gjatë, konsumit e përti alkolit, djeta shumë e pasur me ndyrë, përdorimi disa medikamenteve, aktiviteti fizik dhe sforcimit e bruar. Simptomat gjithashtu nuk duhet të neglizhohen. Mëlqia e ndyrshme në përgjithësi, Nuk shkakton simptomat as një loj, për në disa individ mund të qoj në zhvillimin e inflamacioneve dhe cirozes. Mëlqia e dhjamosur në fazën e saj filestare, e ndër mund të shkaktoj dhimbje në pjesën e si për të djadhë të barkut, zakonisht ato janë të përkoshme. Ushqimet të rekomanduara nga mje këtë gjithashtu nuk duhet të neglizhohen. Ushqimet të rekomanduara kur vuani nga mëlqia e ndyrshme përfshin, peshkun, veçanërish peshkun e vaj, perimet e papërpunuar dhe të zjera, frutat, karbohidratet si buka, makarona dhe orizi integral, qumshti dhe kosi, gjusëmi kremuar dhe mishi, veçanërish mishi i barda i pulës. Ushqimet gjithashtu u luaj një rol edhe në dëmtimin e saj, prandaj ka disa ushqime që nuk duhet i konsumoni. Ushqimet që nuk rekomandohen kur vuani nga mëlqia e ndryshme përfshin, alkoli, pjetë me sheqer, sheqera në përgjithsi, ushqimet me ndryshme, Ushqimet me origjinë shtazore, majoneza dhe salca dhe tjera të pa përpunuara dhe ato të përpunuara, të cilën ndikojnë negativisht në çështjen tuaj shëndetësore. Me qënë se po flasin për ushqimet, ka shumë për e tyre që luftojnë në dëmtimin në mëlqis, për të një inflamacioni dhe për të lehtësuar, për dorimin e insulinës në trup, duke parëndaluar kështu zhvillimin e sëmundjeve të dhjamosjes e mëlqis. Ju duhet i përmbajnë i djetës Ju shtili të ngronit përfshin disa ushqimet që mund të ndihmoj në për të ullur e ndyrnave në mëlqi. Ndyrnat të shëndet antioksiduese dhe karbohidrateve komplekse. Ushqime që duhet i përfshini pa tjetër në djetën të uaja në peshku, frutat, drithrat, frutat dhe thata, vaj u lirit, perimet dhe ndyrat e shëndet Qelizat përdurin glukozën për energji. Insulina ndihmo në transportimin e glukozës nga ushqimet e tretura në qelizat. Njerëzit që vuajnë nga sëmundi e dhjamosis së mëlqis, kanë në shpesh rezistencë nda insulinës. Trupi e prodhon insulinën, por nuk funksionon si duhet. Kështu grumbudohet glukoza në gjak dhe trupi e konverton sheqerin e tepërt në dhjam të shtuar të trupit. Yndyrna të caktuara në djetën tuaj mund të përmirsoj në ndjeshmërin nda insulinës. Acidet yndyrore omega 3, që gjendën kryesisht tek peshku, Vaj u frutat e thada sidomos do të arat, farat e lirit dhe të tjera është një ndih me madhe. Yndyrnat mundo të pangopura që gjenden më shumë te burimet bimore, si vaj i udhirit, frutat e thata dhe, dhe avokado. Ndërkohë, kufizoni yndyrnat e ngopura. Konsumoni më pak mish dhe produkte të tjera të bulmetit. Shmangni ushqimet e skuqura me vaj të palmës ose të kokosit. Një tjetër arsye pse krijohet masa dhjamore është se mund të dëmtohen edhe qelizat e mëlqis, kur e lëndët ushqyve se nuk zbërthejen si duhen nga ajo. Fruta, sidomos në këtë rast boronicat, perimet dhe disa lojet të tjera të ushqimeve, ka në disa përbërës të njohër si antioksidant, që mund të mbrojnë qelizat nga dëmtimet. Disa studime ka në zbuluar se vitamina E, ndihmon edhe në sëmundjet e dhjamosis e mëlqisë. Të tjera studime theksojnë se mund të përmirësoj e gjëndjen tuaj, por merni vitaminën E dhe vitaminën C, si dhe i lache për ullin e kolesterolin e në nëbikqyre në një mjeku. Farat e lule djelit dhe mbajamet janë burime shumë të mira të vitaminës E. Të tila janë edhe farat me bazë bimore dhe ndyrnat mono të pangopura. Shkenstarët po studiojnë për ushqime të tjera antioksiduese, me suplemente për të parë nëse janë të mira ende për shëndetin e mëlqisë të suaj dhe roli që ato kanë. Kafeja mund t'ju ndihmojë për të rënë nga pesha, për t'ullur inflamacioni dhe rezistencën e isulinës. Mund t'ju mbrojë nga së mundjet e zemrë dhe së mundjet të tjera të mëlqisë. Hudra mund të përmirsoj gjithashtu rezistencën e isulinës dhe të ndihmoj e trupin për të zbërthyër i ndyrnat. Qaj e shirë, ndihmoj për të rën nga pesha, për të ulur masën dhjamore dhe rezistencën dhe insulinës. Seleni është një mineral që gjendet të fruta dhe thata, peshkutojnë dhe gotësat dhe detit. Rezervatrojnë, një përbërës që gjendet të rrushi i kujqë, mund të luftoj inflamacionit. Gjithashtu duhet i zgjithni karboidratet me kujdes. Teprimi me sheqernat e thjesht përshpeton procesin e konvertimit të ushqimeve në dhjamë të shtuar. Duke quar kështu, shmangjen e ushqimeve të cilat mund të ndikojnë në kryimi e këtyre problemeve, përnda konsumoni ushqime me sheqer natural si që janë në frutat. Karbohidratet komplekse si dhe ato me shumë fiber janë të shëndechme. Ato ka në një indeks të ullët glicemik. Për andaj, tret janë nga dal mund të rrisë ndje shmërinë nda insulinës dhe të ullë kolesterolin. Karbohidratet më të mira janë në drithrat, fasulet dhe thjerzat si dhe perimet me njëse shte. Shtudimet të ka ershme ka në të reguar se betaina mund të mbrojë mëlqin nga depozitat djamore dhe kjo përbërës gjendet kryesisht të gruri dhe karkalecat. Së mundit të djamosis së mëlqis mund të lidhen me nivele të ulta të vitaminës D. Trupi e merë vitaminën D nga djeli dhe nga disa produktet të tjera ushqimore. Gjithashtu një studimi kryer në kin ka zbuluar se Nivele të ulta të kaliumit gjithashtu lidhen me dhjamosin e mëlqis. Disa nga burimet më të mira të këti minerali jetik e janë. Peshku, brokoli, bizelet, patatet, sidomos patatet të ëmbla, bananet, kivi, kumbullat dhe të tjera. Produktet e bulmeti si qumshti dhe kosi janë gjithashtu të pasura me kalium. Duhet të evitoni pirin e alkoli. Nuk duhet të konsumoni fare pia alkolike nëse dhjamosja e mëlqis është e shkaktuar nga abuzimi me alkool. Ai mund të çojë në dëmtime më të rënda të mëlçisë nëse vuani nga dhëmosja e mëlçisë, jo për shkak të alkoolit mund të konsumohet një herë në disa kohë, por jo më shumë se kaq, pasi mund të krijojë edhe një sërë probleme të tjera të rënda të shëndetit. Sëmundja e mëlçisë së dhëmosur e njohur gjithashtu si steatozë është një gjëndje zakonç me shëndetësore që shkaktuat për shkakt të pranis se grumullimit të te vërty në dyres në mëlqi. Një mëlqi e shëndec me zakonisht mbushet me një njësasi shumë të vogël të ndyres. Me gjitha të kursasia e kësa ndyre arim 5 dhe në 10% të peshës e përgjithshme të mëlqis, bëhet një qështje shëndetësore. Mëlqia mërë pjesë në funksionet të shumë ta në mështetje në jetës të trupit si që janë. Prodhimi i lëngut biljarë që ndihmonë në tretje prodhimi i proteinave të trupit, ndihmon në ruajtjen e hekurit, shndron lëndët ushqyese në energji, prodhon substanca që ndihmojnë në procesin e koagulimit të gjakut në trup. Këto aktivitete së bashku promovojnë shëndetin e mirë. Me gjitha të një ndryshimit caktuar brenda mëlqis mund të pengoj aktivitetin parësor të këti organi, dhe një nga anomalitë kryesore që lidhet me mëlqin, është së mundja e mëlqis së dhja mosur. Kjo gjëndje karakterizohen nga grumbudhimi të për të jëndyres brenda në mëlqi, duke shkaktuar pengesat të ndha në funksionin e ndryshëm të këtyre organeve. Në shumit e rasteve, mëlqia e dhja mosu shkakton dhe një gjëndje të rëndë shëndetësore, ose nuk kryon pengesat të ndha në funksionin e mëlqis, me gjitha të kur liet pa u trajtuar për një kohë të gjatë, gjëndja që në probleme seriose. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësoj, të mos të zëvëndësoj në këshilën nga mjeku juaj, ose ofruesi i kujdesi të uaj shëndetsor, dhe nuk kanë në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërve primet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta digjonit këtë video, dhe juftoja të i bënit like. dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqët e tu.